Pro gëzim, për hajr Bajrami, e inshallah e gëzën, e inshallah me familje, sa kurbana kemi pre? Gëzim, sa të shku metra katror? Me dal me familje. Po me dal, po, çka? Pa çka nuk ka Bajram? Baklava. Bravo! Ti ku çka dikon, nëse s'qesin torte, shka jo thut asaj familjes? Jo, faleminderit për respekt. Ja. Ju Përshëndetje. jeni? Gëzimi. Gëzim. O Gëzim, a je i gëzueshëm që të shikoj? Gjithë. Seriozisht? Gjithë, Nga është Gëzimi? Nga Gllogovica. Gllogovica. Po, jetoj në Prishtinë, Ko Gllogovica? komunë e Prishtinës, ka keq. A, okej. Po që ashtu thu jo Gëzim, ta Po. zar, Gllogovica zar në Paris, a pa leko. Ja, në kam Paris, është bëhet se Paris në herë. Seriozisht? Po. Jo, po ta kesh më pa. Me shka mirët Gëzimi? Me ndërtim. Kshi, tu gëzu, tu ndërtu, në fund ti shit pare ti fitu. Po, Seriozisht? seriozisht. Gëzim, sa të shku metra katror? Gëzim, a, çka ki me ba për festën e Kurban Bajramit? Me festu me familje. Po çka? Do të me prej kurban. Çka? Me bravo! Halal të koft! Me festu me familje, bravo, normal. Me prej një Me prej kurban. kurban, bravo, inshallah Zoti ka Po, bo. do të me shpërndo. Bravo, dhe ata po, çka? S'ka mu. Pa diçka që s'ka Bajram, çka? Ko shumë hala do të me bo bajram me Jo, Bajram e ba, po se po. Me dal me familje. Po me dal, po, çka? Pa çka nuk ka Bajram? Baklava. Bravo! A, gëzim! Zotit, gëzim që na ke Amin, knaq! amin. Po s'ka Bajram pa Baklava, baklava! ëmbëlsirë torte. A i kim, dhe to, a i kim marak? Po, Seriozisht? seriozisht. A ba shumë e kim marak tortën a baklavën? Dyjat. E, Ja, torta me e but. A e kim marak tortën me çokoladë? Ja, me çokoladë para me një drejës në të. E, a shkep një shiqera jo për Bajram? Ka pak, po. Seriozisht? Seriozisht. E, a shkep një pare a shiqera, se do vene po dhonshin pare. Ish mirë që aty me shku. Ja, por ja, po më mirë ëmbëlsirë. Po, zëvë, të na p'i dhonshin pare një pjesë e Kosovës, Ka po p'i dhoke diva, pare fëmijëve. Ka po diva. Kush po vike p'i dhoke pare. Na Se kam ëmbëlsira, ja ëmbëlsira. Ajo ëmbëlsira. E, ti ku çka dikon, nëse s'qesin torte, shka jo thut asaj familjes? Jo, faleminderit për respekt. Ja. O, gëzim, o më kënaqe. Shime. A e ki marak baklavën me arra para? Ja me arra. Me arra? E me kësi me roshtert? Edhe me rështer ka pak. Seriozisht, Po. edhe ka pak si na përda. Me shka e ha baklavën gëzimi për Bajram? Me pirun. Me biron po, me shka? Me guj. Oh! Po me shka? A me soka me kafe? Ja me sa. Me sëgëzia? Ja me sakzi, edhe me ujë. Ta ha zemrën. Amin. Po baklava nuk hahet me lugë. Pro gëzim, për hajr Bajrami, e inshallah e gëzën, e inshallah me familje. Sa kurbana kemi pre? Ani inshallah e hani me qinur. Zhimi. Rëmas nërse flok të lakta. E ju të dashur me që rëni me neve sepse gjanat e mira i sjellim me qëna.